Po mund të themi që prezantimi i parë apo demonstrimi i parë i funksionalitetit të kësaj pajisje ka shkuar shumë mirë. Ajo çfarë bën përshtypje të paktën është më së pari është saktësia dhe koha më e shkurtër që duhet për të verifikuar identitetin e votuesit, krahasuar me mënyrën e vjetër manuale të verifikimit të identitetit të tij. Sa minuta ka shkuar procesi votimit të një individi? Shkon deri në 1 minutë, 1 minutë e gjysmë, 1 minutë e 30 sekonda. Është 1 minutë e pak sekonda, ka raste që është më pak se 1 minutë, por shkon mesatarisht 1 minutë, të themi. Do të libashi as ti unë pajisja në rast se po provohet të votohet me një kartë identiteti apo pasaportë falsë? Po, pajisja e verifikon shumë qartë dhe në mënyrë precize nëse dikush tenton të votojë me një dokument identifikimi të falsifikuar, qoftë kjo pasaportë, qoftë letër njoftim. Ne dim të sistemi është offline, që do të thotë që dy pajisje nuk kanë komunikim me njëra tjetërën. Si parandalohet, ose si ndryshkohet në fund, nëse një votues me karta të ndryshme ka votuar në qendra të ndryshme votimi? Qëllimi i gjithë sistemit, përfshi dhe pajisjen, është që të lërë gjurmë në mënyrë të qartë dhe të plotë për rastet kur një votues voton në disa qendra votimi dhe ky verifikim bëhet më njëherë mbas ditës së zgjedhjes dhe në rast se verifikohet që një votues ka votuar në disa qendra votimi ose ka votuar për llogaritë një votuesi tjetër, ka përgjegjësi të rënd penale. Dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme tashmë dhe ky është qëllimi i këtij projekti. Plus pajisja e çdo QV-je përmban listën e asaj QV-je, që do të thotë vetëm votuesi asaj QV-je mund të votojë në atë qendër votimi. Momentin që do të prezantohet edhe gabimisht në qendrën tjetër, pajisja mundson identifikimin e këtij rasti dhe orientimin e saktë të votuesit. Prandaj teknikisht është e pamundur që një votues i që nuk i përket asaj qendre të votimit të votojë në to. Pas ditë testimit të sotëm, kur do bëhet kolaudimi dhe pas marrja ndorësime të gjitha pajisjeve që do të përdoren? Nëse nuk gaboj, do të jetë mesi muajit mars, kur KQZ-së do të bëjë testimin e të gjitha pajisjeve, do të marrin në dorëzim pajisjet dhe do të bëjë testimin e tyre. Demonstrimi i sotëm ishte një demonstrim para prak, jo vetëm për të shuar kuriozitetin e çdo kujt të interesuar për këtë proces, por më së shumti për të gjithë ne ishte një mundësi për të parë se si realisht kjo pajisje funksionon.
Në një kohë kur identifikimi elektronik po duket se bëhet me sukses, si po shkon procedura për projektin pilot, votimin dhe numërimin elektronik? Tashmë jemi dakordsuar të gjitha palët që do të jetë një zonë zgjedhore e Tiranës ku do të implementohet projekti I votimit elektronik me shumë mundësi do të jetë zona zgjedhore që përket njësisë bashkiake numër 8. Edhe një pyetje fundit zonja Pelingu, prova e fundit kur bëhet dhe mbyllet që quhet I gjithë procesi kolauduar? Para sa ditësh para zgjedhjeve? Pra rreth mesit javës së 3 dhe 4 të marsit pritet që të kryhet dorëzimi nga ana pasi të jenë të verifikuar nga ana e KQZ-së përmbushja nga ana e kompanisë e të gjitha atyre detyrimeve specifikimeve teknike të kërkuara bëhet marrja në dorëzim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe kryhet në kuadër të kësaj pra kryhet edhe testimi operacional I kërkuar nga kodi zgjedhor për të parë nëse është përmbushur ajo çfarë është kërkuar nga KQZ-ja. Faleminderit.